Patjetër. Është i vështirë. Mos e kemi vështirë. Asnjë se ka të lehtë. Është i vështirë. Super i frymzuar. Si është gjendja? Super gjendje. Po super gjendje. Super gjendje. Vazhdimisht un kam bullime komunikimi të përditshme me të. Pranoj. Ka gjendje të mirë. Spektakolare. O zotëri, më motivuar se kur. Akuzat si kanë ngritur se kur për të përballur dhëmb për dhëmb me të gjithë institucionet kriminale. Me këtë qeveri të korruptuar, akuzat që i kanë ngritur shpallë. Qetësoni pak, në studio është kanë avokat Petra. Ta më një moment, një koment edhe nga avokati. Se kemi kohë prap. Akuzat që i kanë ngritur shpallë. A i kanë ngritur shpallë? Si kanë vërmosur? Unë i kanë vërmosur në Kremave. Një pjesë pra. Si? Një pjesë. Një pjesë pra. A i pranoi një pjesë? Në mënyrë të pjesëshme e pranoi këtë akuzën? Jo, a i thot janë të pavërteta gjitha, si nuk është se i pranojmë. Si të pavërteta? Me vjen pjesë, si edhe ti nuk i di. Edhe ti flet si a i thot nuk i di. Jo, mund duhet të jemi korrekt në faktet. Edhe ti je avokat i zotit Meta, edhe ti flet si zoti Basha. Zotri, a e ke pa deklaratën zotit Meta apo jo? Në gjyq. A e ke pa deklaratën që tha mos bëni protesta para spakut? A e ke pa para gjykatës, pastaj tha para spakut. Para spakut. A e ke pa që bëni thirrje, vazhdoni protestat para spakut, pse pasi u konfiskuan vilat zotri? Vila. Po, atë ditë ishte. Edhe konfiskimi i vilave, jo vetëm aty. Situata tepër e rëndë. Padyshta, sepse spaku është kthyer si ekskavator apo si sond. Ku ta futin sondën, nxjerrin i pislëk. Dhe ka 360 gradë. Veprimet fuqishme. Çfarë do të nxjerrë tjetër? Do të nxjerrë pra, do të jetë spektakël, kam thënë. Si thua këtë? Këto sekrete i mban për vetë. 25 vjetor dhe 31 vjetor, natën e vitit 3 shqiptar do të kenë kurbanë të korrupsionit, kurban të tjerë. Kurban të tjerë brenda vitit 30. Të korrupsionit. Rama po i përgatitet, se Rama ka nëse ka ndonjë informacion që thotë kjo kontrollon, nëse ka ndonjë informacion, po i largon ata sepse Rama ka problem me arrestimin në detyrë të deputetit, të ministrit. Mund të ketë të majorancë po thua? Po, absolutisht. I ka këtë informacion. Tani ka radhën majorancë. E largoi Rama Velia, nga tani, gjitha funksionet. Tani, po thuaj pra. Thuaj pra. Po pra, thuaj. Thuaj do të kam thënë. E kam thënë. E kam thënë. Ti do të më shpjegoj ndruve mendja për ato që janë për vetëm i thunë. Milioni dhe ta ulat janë konkurrencë, kam thënë para kohë në këtë studio. Kush shkon i pari? E kam thënë atë. U nuk përsëris gjatë. Tu ta bën një mendim nga Petra, se po ndaj. U bë shumë kohë. Avokat, dua dhe qendrimin tënd. Ky interpretim i kushtetutës secili e bën me sytë e tij. Kjo nuk diskutohet, por si janë ligjet? Çfarë thonë? Dhe më jep edhe komentin tënd, dua ndonjë koment politik nëse do të përfshihesh pak.